Pas provimit të kaluar, Kiara dhe Luizi diskutuan për komentet e Efit të bëra nga ajo në Instagram. Jo, Efim pak. Jo. S'ke që shpjegon fare të Efi, se ishe shumë e qarë. Qa ishte e qarë? Efi thot, në kuptoj se argumenton bukur, por Efi nuk duhet ti komentoj gjërat të shto. I kërkohet, sidomos për ne. I kërkohet Allah saj. Jo se i kërkohet. I kërkohet, ishte në Instagram vet. Po, bukur. I kërkohet. E ban për por për hirtën e të dyve ajo zot flasi për asinën. Ka anonimin e vet. Po nuk është në shtëpi më Luiz, është jashtë. Pra si të shifet, Kiara ende është e hatëruar nga Efi. Por cilat ishin komentet e Efit të cilat të bën nervoz Kiarën kaq shumë? Ndiqeni video në vazhdim për të kuptuar më mirë. Përshëndetje të gjithëve. Si që shikoni, jam bërë gati për Prime, por fatkeqësisht nuk e arrita dot në momentin e duhur. Dhe momenti i duhur, mbi të gjitha për mua, dhe ishte pjesa e parë e Prime. Pasi po trajtohet çështja e Luizit në lidhje me Kiarën. Po e them këtë pasi tani për momentin nuk është se ja kam idenë fare se çfarë ka ndodhur, çfarë është thënë. Dhe ndoshta kjo video do hidhet pak më mbrapa. Atëherë nuk e di pse rrethana dhe situata çojnë në një lloj mënyre që Luizi të akuzohet vazhdimisht për dhunë psikologjike, për trajtim jo të mirë, për ku di unë se çfarë. Dua të flasim pak për pjesën e asaj situate. Atëherë, jemi në një loj, jo në përgjithësi që jemi në një loj, por në atë situatë ishim fiks në një loj. Në një loj në të cilën zëre se ishim të ndarë grupi gocave dhe i çunave, ose mund ta marrim si shembull ndryshe një ekip futbolli. Okej? Ku në një skuadër ishte Kiara dhe në skuadrën tjetër ishte Luizi. Atëherë unë nuk e kuptoj për çfarë arsye duhet Luizi ta lërë Kiarën të bëjë gol në momentin që është në skuadrën tjetër. Është e palogjikshme. Është një lojë në të cilën ajo donte të fitonte dhe ai donte të fitonte në një mënyrë tjetër. Duke qenë se në mendimet e tija kanë qenë vazhdimisht pjesa e avantazhit dhe ai mendonte se avantazhi do ishte që gocat nuk do ishin të nominueshme, do me thënë nuk do ishe fare të lista e më pak të preferuarve, a i mendoj si e si për të aprishur këtë loj për arsyen shumë të qartë për mos qenë të gjithë shumë të nominim dhe gocët të përjashtojnë, a ishme te për të pjesa gocëve që sështë vetëm Kiara, po janë dhe disa njerës të tjerë. Njerës të tjerë të cilët kur kishin avantaj në loj, e lënduan në një farë mënyre dy herë, një herë në daljen time, dhe herën e dytë për pak në daljen e Kiarës. Që do të thotë ai nuk do ta rrezikoj përsëri këtë lloj gjëje, që është një lloj mendimi. Dhe e dyta, për çfarë arsye mund ta bënte tjetër? Do të thotë që ndjesitë e tua, emocionet e tua, mërzitja jote, ankthi jot apo çfarëdo lloj gjëje që supozohet ju shkaktua, atëherë do harrohej. Do harrohej loja. Do i drejtohesh drejt për së drejti partnerit tënd duke i thënë që po më lëndon, po më mërzit, po më dëmton. Nuk do e kishte mendjen ende te loja. Dhe përveç kësaj, pasi ndodhi kjo dhe u prish si loj, reagimi i saj i parë ishte që nuk më lejnë njëherë të luaj dhe të fitoj. Duke kapi Luizin të thoshte që dëgjo, ky veprim që ti bëre mua më lëndoi. Ky veprim që ti bëre mua më bëri të ndihem keq. Etjerë, që ajo mund të tregonte shumë mirë emocionet e saj dhe të merrte gjithë të drejtën e botës. Po deri në atë lloj pike, edhe ai në atë lloj momenti mund ta ketë marrë vetëm si çështje loje, që ajo po acarohet dhe realisht ajo ishte. Për mua Kiara është acaruar vetëm për faktin që nuk fitoi. Është një reagim tipik që mund t'i bësh sidomos bashkëshortit, shoku tënd, të dashurit tënd apo gjithkujt apo dhe dikujt që je përballë një loje kur ti humbet dhe ty të vjen i natë për faktin që humbet.